Buçim në Bu Se mbajmë. C H C H I. Bu C H I. Ne, po, po. Përshëndetje miq. Shpresoj të jeni mirë në këto kohë të vështira Covidi me këto shkronjat e reja të alfabeteve të padëshiruara që nuk mjaftonin që na e kanë nxirë jetën në të gjithë gjimnazin edhe shkollën e lartë në algjebër edhe më the thash, po na duhet edhe që t'i vijmë dhe Covidit emrat këtu sepse normalisht shumica e gjërave greke është varilisht, domethënë. Po që shpresoj të jeni mirë një herë gjithsesi, kushtojini pak rëndësi vetes. Mm, kisha mm, mundësinë që të flisja edhe me një nga miket e mia. Fundjavën që kaloi, e cila punon në një nga spitalet këtu në Berlin dhe ka të bëjë shumë me, me pacienta Covid-i, domethënë. Mos bini pre e paragjykimeve, kështu është diçka që ekziston vërtet, domethënë është këtë këtë nuk ja vlen fare të përmendësh, po që ë më duket disa nuk është se e kanë marrë direkt atë mesazhin. Duhet të ruhesh, plak, e kupton. Se si duhet të ruhesh zgjidhe vetë, domethënë nuk po që zakonisht duhet ta mbash veten me të mira. Të gjitha ata si puna ime që kam bërë dikur uh, stërvitje ose sport, domethënë duhet të kthehesh prap, unë kam pothuajse disa kohë që jam kthyer prap. E vë re që është një disbalancë me çka kam qenë edhe çka jam, domethënë, po që avash avash vete atje prap, domethënë, edhe nëse ke vullneti, kalon edhe më mirë, e kupton. Të gjithë ata që s'e kanë bërë asnjëherë, pastaj merre mundimin plako, thjesht merre mundimin edhe plakëra. Jo vetëm plakëro. Po që avash avash duhet të kushtosh pak më shumë rëndësi vetes, domethënë se gjithë ky negativitet, gjithë këto virosa, gjithë këto gjëra, domethënë thjesht ta bëjnë më të vështirë jetën, kështu që mundohu ti ti t'i kushtosh pak më shumë rëndësi se gjë e bukur jeta. Pse të ikësh kaq i ri? Se ja ike, po pastaj. E kupton? Kot, s'di më asnjë gjë. Kështu që nuk ja vlen ai bast. Se ka gjë, se s'ka gjë nga ana tjetër. Bëjnë ai gjë sa je tani të pak. Ti je sa klem. Po që kështu. E unë që u ktheva e vura re, domethënë që edhe në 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 sparring kështu nuk nuk zgjasja fare, domethënë kishte një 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 disbalancë të frymës që nevojitej dhe të asaj që mund të arrija të triqja me këto mushkëritë e cigares, po që avash avash, gur gur bëhet kalaja, gjithsesi. Mundoni të ushqeni një çik më pastër, një çik shumë. Janë këto janë gjëra bazike, shumica janë dhe si puna ime, domethënë që nuk është se e kanë luksin, se nuk janë më te shtëpia apo nuk janë të gjithë në një marrëdhënie, domethënë që mund të bëjnë gjërat më thjesht për njëri tjetrin, por që Avash avash, domethënë, mësohen të gjitha, kështu që është një pjesë shumë e madhe e dieta, domethënë. Edhe sado e gjë absurde tingëllon, domethënë, sidomos për ata që janë pak mbi peshë sikur një fije patate nga ajo sufllaqja të hash më pak. Çdo 2-3 ditë, domethënë, brenda një muaji i bie që s'ha më fare nga ato patatet, kështu që janë gjëra që bëhen është thjesht duhet të jetë me baby steps, kështu avash avash, avash avash derisa t'i bësh. Si të gjithë tjerët. E është ajo pjesa në fillim, duhet të vuash një çik, do të ikë ai kapaku trurit fare, do ta urresh veten, edhe kur kalon ajo pastaj fap, je në rregull, je qiqër, oh, oh, oh. Ecën drejt, pa big fare. E në vitamina një gjë, ça ju duhet, ça s'ju duhet. Me në një AG1, e që kemi sponsor. Ose që do donim ta kishim sponsor, se lesh kemi. Por kemi një sponsor më të mirë akoma, miq. Kemi Kemi optikën më të re që do të hapet në Tiranë në vitin 2022. Vetëm e dysha. Do të hapet në periudhën janar shkurt dhe mund ta ndiqni në Instagram tek i vizë poshtë optika vizë poshtë të jeni të azhurnuar, të jeni në dijeni të të gjitha lajmërimeve të fundit dhe ofertave që do vinë bashkë me hapjen e optikës. Gjithashtu, aktiv është dhe një vend pune për marrëdhënien me klientin, shitse dhe këshillim edhe këto, domethënë. Kështu që shkoni në Instagram. ose thjesht dërgoni një email tek adresa e tyre ioptika@gmail.com me atë profilin tuaj të super lezetshëm që keni. E do keni një super vend pune. Gjithsesi, bukur fort. Të kalojmë tash tek kurioziteti rreth ndërtimit dhe botës ndërtimit, kësaj radhe është e lidhur prapë me betonin, të dashur miq. Për shumicën e ata që nuk e dinë, betoni siç e njohim ne sot, domethënë ose në fakt çimentoja që është ai material që e mundëson bërjen e betonit, domethënë, siç e njohim ne sot është bërë shumë vonë, është bërë në 1670, 1730, domethënë. Ajo ka qenë periudha e zhvillimit të parë. Por kjo nuk është hera e parë që është përdorur beton. Përkundrazi betoni është përdorur jashtëzakonisht shumë shpejt. Majat e kanë përdorur në Yucatan është gjetur beton dhe disa nga këto dyshemet e këtyre piramidave, domethënë që kanë ata, që ishte e gjitha me një lloj betoni, gjithmonë në relativitet, nuk është njësoj si ky që njohim ne sot. Është përdorur në Siri, diku në 700 përpara Krishtit dhe është gjetur edhe në Kretë tek një nga ai tek ai pallati i Minotaurit që e kemi bërë në mësim kur s'e mbaj mend unë e kemi pasur një si tip artim kështu me atë Tezeun që vete atë me atë fillin atje e futet në labirint vret atë Minotaurin edhe merr atë gruan edhe ikën. Ka pasur beton atje by the way, për gjithë ata që s'e dinë. Edhe rëndshëm fare pastaj është përdorur te romakët. Kjo më duket se është diçka që një pjesë e madhe e din që romakët kanë përdorur beton, por normalisht siç ndodh me çdo gjë kur nuk e ndan dijen me proletariatin, me njerëzit e thjeshtë, domethënë, dija humbet. Dhe me shkatërrimin e Romës, me rënien e Romës, normalisht nuk ishte mjaftueshëm njerëz që kishin e, recetën ose që kishin informacionin e duhur për të prodhuar betonin. Dhe e shikojmë, domethënë që nga 300 deri në 500 e, pas Krishtit, edhe deri kur u zbulua prapë pastaj në 1600 e ca, domethënë nuk ka pasur beton fare. Që është fatkeqësi. Mesazhi i kësaj teme është ndajeni informacionin tuaj me të gjithë ata që mundeni. Ndajeni informacionin sepse dikush mund t'i duhet nesër pas nesër. Në qoftë se vdisni larg qoftë, është dikush tjetër që mund ta përdorë atë më së miri. Se nuk merret dija në varr, është fatkeqësi. Gjithsesi. Kjo ishte për këtë radhë. Javën tjetër, kurioziteti tjetër. Por të kthehemi tek çështja më hot e momentit, që është më hot e momentit. Tash më hot se e them unë, domethënë, po që gjithsesi. Para disa ditësh unë nuk kam shkruar në në, në story në Instagram, domethënë që është një histori anullimi që u cancelova në një mënyrë shumë të pamërsir, të pamëshirshme, të pamëshirshme nga nga keqbërësit majtist. Edhe kjo është historia ime. Gjithsesi, ishte thjesht çështje kohe, domethënë, me kaq shumë sa nuk më mbyllet goja mua, domethënë, që flas vend e pa vend, është ishte thjesht çështje kohe që të ndodhte. Por që në fakt mënyra se si ndodhi dhe tema me të cilën ishte e lidhur ishte jashtëzakonisht shumë eh, fatkeqe dhe jam çik i zhgënjyer nga kjo pjesa, domethënë gjithsesi le të le ta shtjellojmë një çik, domethënë në si në, në shumicat e vendeve, domethënë europiane, në mes studentëve, si nga ata që janë student full time gjatë gjithë kohës, gjithashtu dhe ata që janë Erasmus, domethënë që janë që ndrojnë që ikin bëjnë semestër vende pa vende, bëhen parti të, të ndryshme. Bëhen parti dhe normalisht në Berlin, domethënë ka jashtëzakonisht kultura të ndryshme, është qyteti më pak gjerman i të gjithë Gjermanisë, domethënë. Dhe të bie rasti të njohësh shumë njerëz. Edhe fokusi i kësaj historie të vogël tash janë njerëzit nga Ballkani ose student edhe studente nga Ballkani plus Turqia dhe Italia, domethënë. Ça ndodhi? Ça ndodhi që unë kisha vënë re shumë shpesh, domethënë, në disa raste të ndryshme që kishte gjithmonë nga këta tipat e, e fiksuar fare, domethënë që kur flisnin me me ku dëgjon me një gjerman, me një sicilian, me një francez, me një anglez, domethënë, Gjëja e parë që vinte në mend është thjesht të thoshin sa varilesh jemi ne, domethënë si vend. Jemi kështu, jemi ashtu, mafia, drogtrina, uju, vetëm vrer. Këto nuk ishin asnjë gjë të mirë për të thënë. Edhe unë të nuk e kuptoja shumë domethënë sepse ore probleme kemi të gjithë, ne i dimë shumë probleme që kemi domethënë, po që ideja është që duhet të promovosh një çik këtë pjesën tani se Duhet t'ia tërheqësh një vëmendjen robit duke thënë gjëra të mira, pastaj kur e, e fiton ai çik vetëbesimin, i ngrihet edhe pak interesi për të mësuar. I të i thoj që shife se ne kemi këto probleme, këto probleme, këto probleme. Dhe ky ë ardhja në një vend ose përzierja e ideve, domethënë siç ndodh këtu me studentëve nga të gjitha vendet e mundshme, domethënë e mundëson faktin që të ecësh pak më përpara. Domethënë sepse ti mëson diçka që nuk e dije nga një vend tjetër, një ku dëgjoj, çfarë lloj gjëje më e vogël që mund të ketë ndodhur në një vend tjetër. Ai që ka një çik mend, domethënë ose që ka atë dëshirën të paktën për të lëvizur diçka, mund të bëjë thjesht një projeksion të vogël se si mund ta implementosh këtë në në atë vendin tënd. Po gjithsesi, domethënë. Kjo kjo është ideja në bazë se kam unë që gjithmonë një herë me të pozitivet, pastaj me negativet, domethënë, sepse nuk e ka çdo njeri interesi të dëgjojë ato budalliqe që ke për të thuar ti apo të që ke për të thënë ti dhe të të thoj pastaj ok. Ti më the mua gjithë këto budalliqe tash, po unë prapë të dëgjoj se kam interes edhe pse po më thua që kjo është kaq varilesh, domethënë. Edhe gjithmonë, unë e di shumë mirë tani, domethënë, edhe kështu që them unë edhe në disa he, gjëra në disa poste të tjera që kam komentuar ose që kam bërë, unë domethënë gjithmonë thonë rob, po që ku di që ti. Ti ke ikur plak, ti je në rregull, ju s'keni asnjë lloj probleme, ju i vilni lekët nga pemët aty, domethënë, nuk keni asnjë lloj problemi human, domethënë. Edhe meqenëse nuk jeni këtu, jeni tradhtar, jeni larguar nga kjo vuajtja dhe nuk ju nuk ju takon më që të flisni për këtë gjë. Që është diçka shumë e gabuar, për shembull dhe shumica e atyre që jetojnë jashtë vendit, ma mendja se e kuptojnë atë ndjesinë që kur je në një vend që nuk ke për të qenë asnjëherë në shtëpinë tënde, sado të integrohesh në kulturën, domethënë sado i mirë të jesh, nuk ta jep asnjëherë ndjesinë se mund të jetë mut Shqipëria, sa të doj, domethënë, po ajo është atë ndjesinë e shtëpisë, atë ndjesinë e familjaritetit, domethënë, është diçka që unë nuk mendoj akoma se e kam kapacitetin për ta shpjeguar me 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 fjalë kaq thjesht. Edhe Daku edhe ne nuk jemi se si nuk është se jemi tre breza këtej, ë. Ne aty jemi rritur, kemi qenë 18 vite të jetës sonë, domethënë gjithë familjen aty e kemi gjithë farefisin, kështu që nuk jemi të aq të shkëputur. Fakti që ikën diku që të mbledhësh një kapital ose të bësh një shkollë më të mirë, më të hajrit, nuk do të thënë sepse që ti u largove komplet nga ajo kulturë nuk të jepet me të drejtë. Plus nuk është prona jote. Mund të flas për çfarë të më dojë trapi mua, domethënë basically. Po gjëja që s'kuptojnë këta robt, domethënë është se ndryshimet më të mëdha në fakt që kanë ardhur në Shqipëri nga nga diaspora kanë ardhur, e kupton? Me shumë figura të rilindjes e të gjitha, e do të thonë ju që dale tash. Dale burri dhe tani se nuk je figurë rilindje ti. Mirë, mirë, normalisht, e kupton, unë mbase nuk jam figurë rilindje, e kupton, as nuk do jem ndonjëherë, as nuk kam për t'ia dal kurrë për të arritur për të ndryshuar diçka. Po matematikisht ka edhe një shans këtu për shembull që do ja dal më shumë, do bëhem më i madh për shembull se në 3 jeta, e kupton? Çfarë s'bën vaki? Rrumbullake është kjo. S'i dihet asnjëherë. Po s'është ky thelbi. Thelbi është që duhet të përpiqesh. Kupton? Bën gjë, s'bën gjë. Aty ka është ajo ideja e, e këtij homo sapiensit, domethënë që ta provosh o plak. Ta provosh o. Ti s'e di fare çfarë do ndodhi. Po nuk e provove, nuk e di. Asnjëherë. Kështu që gjithmonë duhet të merresh me një këto gjëra. Është pjesë e, e jotja, sado të ikësh, iki sa të duash, largohu sa të duash asaj atij fakti. Prejardhja jote, shteti jot, vendlindja jote është pjesë e jotja. Për gjithmonë. Ata që mohojnë këto janë duke gënjyer veten. Keq fare. Na na dëmtojnë ne si shoqëri, domethënë, por që në, në më shumë dëmtojnë veten e tyre, se mohojnë një pjesë të tyre shumë të madhe, që është është thellë në bërthamën e tyre, se çfarë janë vërtet. Po këto njerëz pastaj janë nuk e di për mendimin tim janë një çik të papjekur, kështu janë, kështu që ok, ky vendi është vari lesht. Shikoni ju gjermanë, francezë sa vari lesht është ky vendi, po unë nuk jam kështu. Se unë që ika, unë jam më i mirë se ai vendi, unë prandaj ika, e kupton? Edhe juve që do të dini vetëm vari lesht për atë vendi. Edhe gjë çdo gjë e mirë jam unë. Edhe unë ika, erdha këtu sepse ju jeni të gjithë të mirë. Edhe i gëzon vetes me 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 lloj-lloj budalliqe me asocialitetin edhe me shpejtësinë e jetës këtej. Edhe sakrifikon gjithë atë familjaritetin që të ofron kultura jugore. Në përgjithësi e Evropës, jo vetëm jo vetëm e Shqipërisë. Se edhe në këtë rast nuk ishte asnjë lloj kancelimi për Shqipërinë. Masi njoha disa nga këta tipat kështu, domethënë që kështu turq e italian, dis, një dy edhe grek edhe kështu që thoshin që oh, Vari Lezht, unë ika prej atij vendit, nuk dua të takoj më as italian as grek, tani kam ardhur këtu për të takuar vetëm nga vendet e tjera, domethënë dhe nuk më intereson më ajo. Edhe çdo gjë që vjen në mendje është jo doktrina, jo feja, jo mentaliteti, thashë plako. Seriozisht si në si ka mundësi, domethënë që çdo gjë që del nga goja jote është kaq kaq vrer, kaq negative, domethënë. Jo, e, sepse ata kanë janë të ngelur mbrapa dhe nuk po ecin me hapin e kohës, like what the fuck, virtue signal. Është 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 e mërzitshme kjo gjëja, e kupton, është është thjesht një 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 lloj katastrofe minore, domethënë që kur mblidhen të gjitha individët bashkë dhe bëjnë atë masën, domethënë vërtet mund të sjellin një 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 dëm të madh. Pastaj nuk mund ta jetosh jetën ashtu vetëm duke u fiksuar me këto gjërat negative, kupton? Se ja, për shembull, një paralelizëm është që është fiks si algoritmi i YouTube-it, e kupton? Unë që shikoj vetëm këto um, uh, compilation për shembull me që janë MMA fights apo ku dëgjon uh, bita të stand up comedy apo kështu, vetëm atë feed kam në YouTube. E tashi edhe në jetën tënde plak, po u fiksove me të gjitha gjërat negative. Ka do që të kthesh kokën ti, domethënë kërkon me ngulm atë negativitetin dhe atë pjesën që të mundëson ty të qahesh pak, vetëm ato do të dalin, normalisht. I njëjti algoritëm është. Po u fiksove me gjëra negative, negative është është 100% e sigurt që atë vetëm ato do shoh. Kupton se sepse sepse vëmendja jote vetëm për ato është. Por që gjithsesi, gjithsesi sa herë që mundohesh të promovosh, domethënë në shoqërinë e sotme, sidomos këtej, është fatkeqësisht quhesh nazist, quhesh nacionalist, quhesh i djathtë radikal, e kupton vetëm për faktin që thua që plako fol një fjalë të mirë. Dhe me këtë ka lidhje e gjitha kjo. Hm? Si gogol kështu. Bëra një post në Facebook në lidhje me këtë temën. Në grupin e Facebook, në të cilin u bë posti, quhet The Balkans Group. Domethënë është një grup që ka çdo lloj robi që është nga Ballkani ose me prejardhje nga Ballkani që jeton në vend tjetër. Dhe në këtë post unë po thosha që si ka mundësi që ne kemi kaq shumë njerëz, domethënë, që vetëm nxjerrin vrer. Pse është kaq e vështirë të duash vendin tënd? Dhe pse është kaq e vështirë të mendosh për disa gjëra pozitive përpara se të fillosh me atë vrerin tënd, domethënë. Edhe në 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 vazhdën e argumentit bëra një paralelizëm kështu, domethënë si gjysmë sarkastik që thonë që u larguam nga toksiciteti i vendeve tona, domethënë nga ai mentaliteti i mykur edhe nga doktrina fetare edhe nga këto. Edhe kur vijnë te dynden në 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 pila edhe në edhe në McDonald's edhe në Tekno edhe të, këto të gjitha kjo paketa kanceroze domethënë që është kështu wasted life këtu. Edhe duken sikur kanë bërë një përmirësim të madh, domethënë duket sikur kanë ecur përpara, në fakt është i njëjti mut, thjesht ka një ngjyrë tjetër në këtë rast. Edhe kjo ishte ajo që i bëri ata njerëzit që ore iku truri fare po. U kapën me çdo gjë tjetër, domethënë përveç mesazhit. Vetëm atë që doja të thoja unë, domethënë shumë pak veta e kuptuan. Edhe u bë keq me koment aty, au ju, kështu që janë këta social warriors, domethënë, au ju, jo, po pse ju gjykon ti, po kështu, jo, po ti janë deti, e kështu. Ishin disa individ për shembull që e mbështetën si mendim edhe që hodhën teza që ok, mund të jenë njerëz shumë të rinj sepse kur je shumë i ri i ke ato ide të gjitha të tjera, domethënë, po ishin këta të tjerë domethënë që ankoheshin jo po kështu, sepse këtu është shit, lëri njerëzit të bëjnë çfarë të duan, kush je ti që i thua të, se si duhet të sillen njerëzit dhe çfarë do të bëjnë njerëzit, like literally plak, unë dhash një mendim që pse është më mirë të promovosh, jo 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 të flasësh vrer, edhe kjo që thash unë, në për këta tipat koklejla, përkthej që unë po i them atyre se çfarë do të bëjnë ata me jetën e tyre. Gjithsesi kur kaluan ato 100 e komentit, domethënë vajnë 100 150 kështu. Arritën, mbërritën në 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 sallën e luftimit social warrior në shqip, luftëtarët e shoqërisë ose apo social justice warrior. Gjithsesi, janë disa tipa kanceroz që bëjnë sikur flasin në emër të të gjithë e, komunistëve anembanë, domethënë, edhe normalisht e, këto dyja që u aktivizuan ishin dyja goca, njëra malazeze, tjetra serbe, domethënë dhe nuk u morën fare me atë që kisha shkruar unë, thjesht bën diçka që mua s'ma kishte pritur mendja fare, domethënë asnjëherë. U futën në për akauntet e mia private, do me foto gjëra, domethënë i morën i shpërndan atje, edhe me ku dëgjova me kopertina, me të gjithë. Një nga këto, një nga këto ishte foto e kopertinës time në Facebook, e cila është thjesht një nga këto ëm si i thon festimet e, e Ilirisë e diçka të tilla. Është diçka që unë thjesht e kam qejf, domethënë ta ta kem atje, domethënë se ndihem i përfaqësuar nga ajo. Edhe me këtë tipi domethënë, unë mora akuza domethënë që e, jam një nacionalist ekstrem shqiptar. që mendoj se të gjithë popujt e tjerë nuk kanë vend në Ballkan, në të gjitha këto, të gjithë paketa, do të se nga këta njerëz ka, të themi të drejtën, domethënë ka shumë njerëz që për çdo gjë që të mund të dali, domethënë do thonë shqiptar ose ne jemi pellaz, ne jemi ku di unë, lloj lloj budalliqesh ça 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 i vet atyre në mendje do. Por unë në asnjë moment në gjithë historinë time në këtë grup, domethënë nuk kam bërë nuk jam bërë pjesë e këtyre, përkundrazi kam qenë gjithmonë pro dhe kam kam komentuar dhe kam shpërndarë ato pak poste që kanë qenë mes bashkëpunimit, sidomos mes Greqisë dhe Shqipërisë ose Serbisë dhe Kosovës, domethënë. Por që gjithsesi, ajo që e nxeu situatën fare, domethënë, ishte thjesht një fjalë që e përdora unë, që i thashë që unë nuk kam përdorur asnjëherë asnjë nga këto argumenta, unë nuk kam bërë asnjë post të tillë dhe unë nuk e ul nivelin e bisedës në nivelin tuaj, vetëm nëse ju doni të më nxini mua keq, domethënë, për të vetmin fakt sepse nuk ju pëlqeu argumenti im, sepse ju nuk bini dakord me mua. Dhe kjo ishte mjaftueshëm për të më bërë mua bllok. Do. Ishte një pjesëtar që kisha bërë jashtëzakonisht shumë poste, e kupton, kisha kisha dhënë atë kontributin tim. Me aq me aq kohë, me aq fuqi sa kisha, domethënë me të gjitha. Edhe kështu. Edhe më më e dhimbshmja e të gjithë kësaj pjesës, domethënë është fakti që aty në atë grup janë dy administratorë shqiptarë ose të paktën një i Shqipërisë dhe tjetri i Kosovës. Edhe nuk u ndien fare në asnjë lloj momenti, e kupton, unë i kam ditë kontaktova dhe më vonë që shifi se më bën bllok të plak, e kupton. Dhe do thoni ndonjë gjë apo jo? Edhe nuk ashtu fare, domethënë. Është diçka është aq absurde, domethënë sa të vjen të qeshësh sepse nuk nuk përbën kuptim. Që ne shtypemi është nuk kjo nuk kjo është një tradicion atë grup, domethënë gjithmonë kur postet më të më të bllokuara, domethënë ose postet që fshihen gjithmonë janë në shpërpjesëtim nga nga postues shqiptar, domethënë për vetëm një fakt se një serb çohet thotë që jo po se këtu është Serbia apo kështu, fillon argumenti në komente edhe bllokohet. Edhe këta dy tipa tani që e kanë vendosur veten të jenë administratori i kësaj, domethënë nuk mendojnë se duhet të përfshihen me asnjë lloj. Edhe është e trishtë, është e trishtë që rinia, shumica e tyre janë në moshën time ose pak më mëdhenj se unë, që është akoma më keq në fakt. Është një gjë shumë e trishtë që rinia është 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 kaq e pa e pa gatshme domethënë të të përqafojë këto argumentat ose një person që nuk mendon si ai domethënë. Edhe gjitha kjo thjesht përforcon atë argumentin tim të gjithë kohës, domethënë që vetëm se, se nuk i i pëlqen diçka, e sharron, e heqin nga nga tregu komplet, domethënë. Atyre nuk i pëlqen kultura dhe nxjerrin vlerë, vrer, atyre nuk i pëlqen argumenti, edhe të të bëjnë bllok komplet, domethënë. Edhe fiks janë të siç ishte ai paralelizmi me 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 pila edhe McDonald's, domethënë, kjo thjesht e përforcon. E unë kam thënë edhe diku më përpara që në Ballkan, unë dija se ishte vetëm në Shqipëri kjo, po fatkeqësisht që nga në Ballkan. Për ata që dëgjojnë podcastin e çunave, që nëse s'e dëgjojnë, duhet ta dëgjoni si s'bën, se çunat janë shumë lart. Ë Besi ka një bit me ë një një maroken, domethënë që gjasme nuk e di a ka është sa e saktë është, siç po e them unë po, po e parafrazoj pak që ok e rrafin atë edhe vetëm ajo gjë që i vete në mendje shqiptarëve domethënë pa pyetur se ç'a ndodhi edhe pse ai e kishte bërë veten domethënë se kishte bërë krim apo ku di unë kishte thyer rregulla apo kishte bezdisur rob në kështu thonë që ja sa kafshë jemi ne, jemi urrejmë kështu, jemi të pasjellshëm, të gjithë vetëm e shajnë veten e tyre. Dhe unë këto e kisha krijuar atë idenë se ok, është gjë shqiptare, domethënë që e shajnë, vdesim ta shajmë. Po është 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 sindromë e vendeve të prapambetura, të gjitha vendet e prapambetura, domethënë i kanë këta derrat, këto vemjet e shoqërisë, domethënë që mendojnë domethënë se jemi më varileshtë dhe nuk ka më asnjë lloj shprese. Edhe janë në fakt persona që drejt drejt të rinj të rinj që janë të flasin drejt, nuk ia hapin asnjë gjë shoqërisë, asnjë gjermani nuk hyn për asnjë punë për asnjë gjë. Do hyn punë për ato 3-4 vite që do do pinë një bar me atë gjermanin, domethënë dhe pastaj kur gjermani t'i vëjë rregullat, ato rregullat. Kur t'i vëjë gjërat e tij në vijë, i ka lek nga babi, të merret me investime ta vëjë jetën në rregull, ky do të akoma duke pirë bar sepse ky nuk e ka të njëjtin kapital. Sepse gjatë gjithë kohës kur të gjithë kur të gjithë të tjerët merreshin me të vënë gjërat e tyre në rregull, ata i është marrë duke u ankuar se sa varilesht është dhe se si e kanë fajin të gjithë të tjerët për atë që ka bërë ai. Po më më gjëja më e vështirë për të përtypur është domethënë që sa pak mbështetje kisha unë në atë pjesë ku nuk përmenda asnjë lloj gjëje, asnjë lloj denigrimi për asnjë lloj kulture tjetër në Ballkan. U akuzova nga një malazez dhe nga një serbe si radikal nacionalist dhe racist, literally e shkruar, edhe asnjë rob, domethënë, nga këta që janë në. administrator ose nuk po flas ai robi që e shikon postin, ai është në qejfin e vet, ai mbase thotë që shi sa budallenj janë këta që merren me këto gjëra, e kupton? Nuk e ka të detyrë asnjeri. Po këta që e kanë vënë veten në atë pozicion që gjasme të të reprezentojnë një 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 pjesë të anëtarëve të grupit, domethënë, është e trishtë kjo, kupton? Është nuk e di. Po që gjithsesi, ne kishim kam lexuar shumë e kam dëgjuar shumë për këtë cancel culture, po që ishte një ndjenjë tjetër kur e provoje vetë. Po që këtu kemi ardhur në 2021-shin të akuzohesh nga një serb për racizëm, është diçka që vetëm në këtë periudhë që jetojmë ne mund të ndodhi tash. Por nëse gjithsesi domethënë, kjo kjo ishte e gjitha që ndodhi edhe unë fatkeqësisht mendoj që kjo do hapet më shumë. Është në, në të gjitha trendet për shembull që dalin në Amerikë, përderisa për pavarësisht se atje tani po shuhet avash avash, po në Europë gjithmonë po më vonë gjë. Edhe kjo cancel culture për momentin e ka kulmin këtu. Disa um, prezantues e disa këngëtarë, domethënë janë kanceluar, janë hequr dhe janë anulluar. E, sepse vetëm për faktin se ku dëgjon kanë bërë një batutë më përpara kanë pasur një shaka që ka qenë pak e zezë, ka qenë bërë diçka për çifutët apo gjë ose pra i kanë çifutët mos mos thuaj asnjë gjë, literally asnjë gjë se e dogje jetën domethënë apo ku dëgjon kanë bërë një beat për homoseksualët, çfarë lloj gjëje minimale që të kenë atë. Pam, i hiqet çdo lloj gjë. Edhe kjo është në kulm këtu për momentin, domethënë, kurse në në Ballkan unë mendoj se tani sapo fillon. Edhe do fillojë edhe aty, do ketë një një arritje kulmuese, domethënë, po që asnjëherë jo si këtu tonë, domethënë, ore shyqyr zotit nganjëherë na kemi pro probleme, se kot nuk thonë pleq që pa probleme mos na lën, pa halle mos na lën, pak në ato që i përballojmë. Ne kemi halle të gjitha tjera, domethënë, normalisht nuk ka për të bërë kërdinë kjo si si epidemi, siç po e bën Covidi, sepse robt nuk do i marrin shumë seriozisht këto gjë. Por që prap është është argëtuese fakti domethënë që se si ne marrim në fillim edhe që i marrim me shumë qejf gjërat më negative të kujt. Gjërat që ne kemi më shumë për zemër e tyre janë gjërat më më varilesh të mundshme. Vetëm këto gjëra, këto gjëra që janë kështu pseudo-sociale, që janë gjëra që që, që i japin një buff egos. Po një që në të vërtetë nuk është se sjell ndonjë input shumë të madh. Në vend që të krijohet një një lloj ë ë si të si ta themi një lloj shitje blerje idesh dhe kulturash mes vendesh ku dëgjon një sistem ekonomik, një sistem politik apo një ide filozofike, si të ndryshojmë këtë, si të ndryshojmë atë, ne merremi me këto budalliqet. Pse tha ky, pse tha atë, e kupton, bëjmë ndonjë përputhen, bëjmë ndonjë Big Brother, e kupton? Edhe ju tash që mos e hëngshi drekën, që na keni çarë trapin tash drejt muhabetit tash na vjen keq që flasim kështu, po tani seriozisht e keni nuk ju vjen çik zor nga vetja apo ti nga nga do që kthen syt në në, në Instagram Big Brother Donaldi Trixi Xi çka ka ajo. Po jemi jemi nuk e di unë çfarë jemi. Po kemi probleme plak. Kemi probleme shumë të tjera domethënë. Mirë se kjo është showbiz, normalisht këto do shifen gjithmonë domethënë do do komentohen domethënë nuk ka ndonjë gjë negative. Negativiteti fillon te pjesa që për gjëra që janë serioze nuk bëhet minimumi as sa gjysma e zhurmës që bëhet për këto. Se bën më për këto, se nuk jam unë askush të them dikujt që o mos shif këtë, mos shif atë. Shif e kënaqur çfarë duhesh bëj, kupton, ku dëgjon, pir dhe jetën tënde. Mos ha bukë vetëm për Big Brother, nuk më intereson shumë. Më rrocon ashtu. Ideja është që për ato probleme që të shqetëson për ditë plak, kur s'të del rroga në fund të muajit apo kur nuk bëhet këtu, nuk bëhet aty. Ose s'u flasim për to. Se nuk flasim çik për një për një debat, se nuk bëjmë një debat sociokulturor, se nuk bëjmë një një lloj ide biznesi, një lloj ide biznesi, një lloj show i biznesi, po Se unë nuk marr vesh nga ato, nuk jam i fushës. Unë di të ndërtoj, nuk nuk marr vesh nga nga këto showbizit domethënë. Po që ka, shiko, at, normalisht mediat janë në kompani private dhe janë për të, po sidomos tani televizionet të mëdha, një përgjegjësi publike e kanë tash se nuk mund të bëjnë tash katër përputhen të ndryshme, tre Big Brother të ndryshme, e kupton? Edhe ngeli populli vemi, po shtur po mburi dhe shtur po mburi dhe nuk kemi mjaftueshëm në emisione edukative. Vetëm nga që e marrin të gjithë kancerozet vëmend edhe nuk përpiqet asnjë njeri tjetër pastaj të bëjë kështu. Është një Marin Mema për shembull dhe ai është djegur me kalimin e kohës. Nuk ka çfarë inputi. Në 85% e robëve jam shumë i sigurt që nuk e din fare se çfarë janë arvanit, që është fatkeqësi kombëtare. Mos ta dish se çfarë. Atë artikullin që lexova para ca kohësh. Shumica e adoleshentëve nuk i njohin figurat e rilindjes ose shkrimtarët ose politikanët, domethënë shqiptarët të historisë, se Bashën e Saliun vdesin normalisht. Edhe ato të PS janë ata, kupton se aty i marrin sufllaqet. Mos dish kush Ndre Mjeda, mos dish kush Gjergj Fishta. Do thonë jo blon. Na çave trapin plak, e kupton se ky podcast është për qejf. Ky podcast është ashtu si e mendoj unë, domethënë unë dua të bëj diçka që më kënaq mua në fillim, edhe që kur ta shoh unë pas disa kohësh, domethënë që kur do të dal në pension, thjesht që të jem i kënaqur, domethënë që të më reprezentoj vërtet mendimin tim të pavarur. Në ky është mendimi im i pavarur, që dikush duhet të bëjë diçka që të ndrojë këtë rrymë, sepse është ne kemi shumica e sidomos shumica e studentëve që janë këtu me mua për shembull në po ta krahasosh me adoleshentin ose me studentin normal gjerman jemi pak më të ditur domethënë për të vetëm sistemi që shkollor që kemi pasur një por dhe mangësive të show që ka pasur në Shqipëri domethënë gjithmonë kemi parë kur kemi qenë të vegjël kështu Italia 1 ku dëgjon Rai 2 Rai 3 dhe ZDF-ra këto budalliqet edhe normalisht kemi rënë në kontakt me kultura të tjera në mënyrë të vogël, po kemi rënë shpejt, kemi rënë në kontakt shpejt. Kurse tani domethënë që është nuk ka mundësi tani domethënë që të bëhen kështu grupe që të diskutojnë përputhen apo grupe që të diskutojnë. Ku nuk ka asnjë grup që që dëgjon, që të diskuton ndonjë ide filozofike, ide politike. Ose paktën me sa di unë, se unë thua ti, e plako, e ke fajin vet, sepse ti e ke parë ato. Po të kërkosh ka ato. Edhe më të thuash apo, ke të drejtë. Sepse nuk kam gjetur. Kam kërkuar disa herë, domethënë për grupe që kanë një çik kualitet kontenti, por që deri tani s'kam gjetur, dhe mbase nuk kam kërkuar mjaftueshëm. Por fakti që këto dominojnë, domethënë është një çik e trishtë. Se s'e mbaj as mirë mend tash se sa herë e kam thënë të fjalën e trishtë sot, por që nuk i di. Po, ja, po e lë kështu si të hapur, domethënë mendojeni një herë kështu, bëjeni kështu zihuni me shokun në tavolinë. Kë hëngri Donaldi, më shumë e kam. Edhe kur të mbaroni me ato, Po ju doli koha. Thoni në një rresht kështu të, të Gjergj Fishtës. Ai se u bëm shumë depresiva fare tash, po gjithsesi. Merremi se të shihni, shihni, shihni përputhen me Black Label. Po unë jam nuk marr vesh fare, nuk shihni përputhen kënaqur të Big Brother, Fifi, janë është e ardhmja. Kënaqur. Hajde pra. Gjithë mirat edhe mire bëfsh. Ciao.